Përshëndetje, unë jam Fiona Glavica dhe kjo është intervista ime 60 sekondëshe për privé. Me çka përmbushesh? Me energji pozitive. Si çka të cilësojnë mishët? Si mbështetje. Çka të brejnë mas shumë të? Kur gjo? A e nga ta njerës që falë? Po dhe jo. Për çka ho bosh gati sot? Për me dalë. Nuse, më martu. Mas intervizës pëndroj shë bëjam një bra. Po. A e zgjede burin vetë, atërë dhe mësit? E zgjeda vetë. Tri tiparet e mirat martesës. Dashnia, familja, edhe prap dashnia. E tri tiparet jo të mira. Ska. Çka kitë përbash me rolën e pajtesës? Ftyrën. Kujt i dhe për hirtë mundit të dua? Arbënorit. Çka të iriton? Mos me pas në shpe qëkolat barë. Nëse bota do të lejon të krimin për 24 orë, cili do të eshte krimiot? Isha bo politikane. A e ndrymtare? Po. Me cilin karakter të Disney do të emroje vetëm? Sot, me Cinderella-n. A je anti-marihuana? Jo. Prej shkafit, je lodhë kohës të fundit? Prej kolonave në qytet. A këshyrë seriale? Shumë. Mërdhënje fundit seksuale. Zboj kësisane para martesës.